Në organizimin e klubit të gazetarëve, Beqir Musliu në Gjilan është mbajtur debati radhës që i referohej projektit të planit zhvillimor komunal për periudën 2020-2028, në të cilën nga ekspertë dhe zyrtarë të Drejtorisë Urbanizmit, Planifikimit dhe Mbrojtjes së Mjedisit e kanë vlerësuar se tani më është hartuar një draft dokument që është një dokument strategjik për tërë teritorin e komunës dhe që është vënë në dispozicion 30 ditor për t'ju nënshtruar shqyrtimit publik. Fadil Sherifi nga Drejtoria për Urbanizëm, Planifikim dhe Mbrojtje të Mjedisit ka njoftuar se ky plan është punuar që 2 vite dhe se tani është i gatshëm një draft dokument që është publik e i ekspozuar edhe në hollin e Drejtorisë së Urbanizmit. Sherifi dha edhe detajet të këtij draft dokumenti. Plani zhvillimor komunal i paraqet 12 fusha tematike që trajtohen në kuadër të këtij dokumenti. Plani zhvillimor komunal është e vërtet se përcakton çështjet zhvillimore. Përcakton kufit e zgjerimit. Ka kamu zgjeru, ka kamu zhvillu qyteti, edhe ka kamu densifiku apo më urujt toka bëjësore. Arsyen e vetë me pse shemëll na kemi marë iniciativën edhe jemi konë me gjdo ngullëm shemëll më o realizu këtë dokument, më o aprovu këtë dokument, më hartu këtë dokument, është pikrisht degradimi e si përfaqeve toksore të fusha, të tokave bujësore cilja është bërë. Sherifi theksoi se në një plan të tillë, strategjik multisektorial, parashihen plane zhvillimore afatgjate në fushën e zhvillimit ekonomik, sociale dhe mjedisor. Sipas tij, aprovimi i një plani të tillë do t'i hapte pastaj rrugë hartës zonale. Ndërkat zyrtari tjetër i Drejtorisë së Urbanizmit, Shaqi Rukshini, tha se në disa projekte infrastrukturore e që janë të ministrisë dhe niveli qendror, me gjithë angazhimin, Drejtoria e Urbanizmit nuk ka ndikim t'i ndryshojë. Rasti në fjalë ishte në qendrën e qytetit dhe në rrugën me 4 kursi, e cila me gjithë kërkesat dhe kritikat e qytetarëve para shkollës Thimimitko nuk u punua asnjë nënkalim apo mbikalim. Ndërkohë njoftoi se do të ketë ndryshime në rrugën qarkore. Rruga qarkore. Po, rrugën qarkore është debatuar hiç më pak se 3 muaj ditë. Vetëm rruga qarkore. Ka devijime, ka ndryshime. Fal Zotit që se ka kuptuar kush. Nuk kena pas as një interes dhe ulim. As na si bërë që kena qenë, as një interes qytetare që me thonë nëse din me bo. Po as ekipin konsulente që e kemë, insin, nuk e kena lirë. Kanë pas ekspert, të rrugës, ekipa konsulente, kemë pas në tonë dhe kemë, vërtet kemë dhe vijime shumë. Dhe kena ardhë një zgjidhje të rrugës qarkore, një tjetër është, një perimetër tjetër. Rrugë vendonë më majhë? Rrugë vendonë më majhë? Jo. Na kemi një rrugë qarkore tjetër të aprovuar nga ministria. Përfaqësuesit nga Drejtoria Përkatëse thanë se ky dokument si till është i gatshëm për t'u dërguar në Kuvendin Komunal për aprovim, qysh në seancën e radhës. Megjithatë, ata kanë kërkuar që të shfrytëzohet edhe kjo periudhë kohore që qytetarët apo edhe subjektet të tjera të japin kontributin e tyre për t'u plotësuar e ndryshuar për të mirë para se të aprovohet. Ata patën vërejtje edhe për mos interesimin e qytetarëve kur dokumenti në fjalë ishte nënshtruar debateve publike të deritanishme e që ishin 24 debate në të gjitha zonat e qytetit dhe fshatrat, pasi u tha se për zhvillimet për një periudhë 8 vjeçare më gjatë që i parashë ky plan strategjik, do të ishte mirë që të përfshiheshin e të kontribonin të gjithë individet apo subjektet e interesuara. Ata theksuan se ky dokument është në pritje që për periudhën 30 ditore, qytetarët, subjektet e interesuara të vinë dhe të japin kontributin e tyre që dokumenti të plotësohet para se ai të aprovohet, sepse kërkesat, sugjerimet dhe ndryshimet do të merren parasysh. Ky dokument është publik në Drejtorinë e Urbanizmit tani e 20 ditë dhe ka afat edhe 10 ditë të tjera. Në të kundërtën, asgjë nuk do të mund të ndërtohet pa qenë i përfshirë në këtë dokument, i cili kap periudhën kohore 8 vjeçare 2020-2028.